pas një pjesë të parku ndodhi gjithçka në arenën e Demave, është gjithçka gati për pjesën e dytë mes Partizanit dhe Dinamos, 1-0 mbyll pjesa e parë me golin e realizuar nga Bint Suka në minutën e 30 të sfidës, ndërkohë që Dinamo pati një shans të artë me 11 metrash në fundin e pjesës parë, i cili u prit nga portieri Pano Circo, ndërkohë një tjetër episod brenda zonës së Dinamos që u vërshëllye penalti nga Barjamaj, por me VAR u anulua ndërhyrja e Beiraçës ndaj Taipit. Shohim se si do të shkojnë ngjarjet në këtë pjesë të dytë në derbin mes Partizanit dhe Dinamos. Ky është Denison që shpërdoroi mundësinë e art për 11 metrashin pas ndërhyrjes së Atanaskoskit ndaj Baton Zaborgjas. Duket se të dyja skuadrat kanë zbritur me të njëjtin formacion në fushën e lojës, ashtu si në pjesën e parë, nuk ka zëvendësime as nga Partizani, as nga Dinamo. Ndeshjen e vlefshme për javën e 32 të Abisnet Superiores, live në MCN jemi, ndërkohë që paralelisht luhet edhe sfida mes Teutës dhe Vllaznis. Kanë zbritur në fushën e lojës skuadrat, ndërkohë që asistentët kontrollojnë rrjetat e dy portierëve. Pano Circo arriti ta mbante të paprekur të tijën me një pritje fantastike ndaj Denison. Shumë raste për Partizanin në pjesën e parë që kërkoi me ngul golin dhe ja doli, ndërkohë që Dinamo qëndroi në pritje të shohim nëse do të ndryshojë strategjia në këtë pjesë të dytë. Gjithçka është gati. Fillon pjesa e dytë, luan Kristian Ba topin e parë. Menjëherë e nis në sulm Partizani, por e dorëzon tek Loran. Pa humbur kohë, ju rifreskoj memorien me formacionet. Partizani që luan me Circo, Murataj, Sota, Sembeni, Atanaskoski, Mageta, Ipi, Rapaj, Cara, Mba dhe Bincukani. 4-3-3 për trajnerin Orges Shei. Ndërkohë që skuadra Dinamos me 4-2-3-1, Salim Port, Marku, Hoxha, Berace, Loran, Gudjabi, Smaçi, Zabërgja, Denison Vila në mbështetje të Luis Kaçorit. Ky është fauli që shkaktoi Kaçori ndaj Sotës. Sembene kërkon topin drejt Bincuka, që është pozicionuar pas Loran. Lirohet mirë në qendër Teddy Cara. Nuk arrin dot ta kthej, por pozicioni ka qenë i parregullt. Ndërkohë që Gudjabi nxehej gjakrat me Teddy Carën. Ka tension tani aty në limitet e zonës së Edmir Salit. Shkojnë ta qetësojnë lojtarin e tyre, Bakari Gudjabi, sepse ka një karton të verdhë dhe kurse si nuk mund të gaboj. Dhe është kartoni kuq, është kartoni kuq, ndëshkohet me kartonin e dytë të verdhë Bakari Gudjabi dhe Valentino Murataj, të dy me të verdhë, por është i dyti për atë të Dinamos. Kështu që do t'a lërë skuadrën me 10 lojtarë në fillimin e pjesës dytë, shumë minuta për të luajtur. Valentino Murataj shkoi të luante me nervat e kundështarit, duke e ditur që ai e kishte një të verdhë. Vet e sakrifikoi, por e la Dinamon me 10 lojtar pas daljes së Gudjabi. Shohim me njerë momentin, ta mendoshë ishte pozicioni pa rregullt. Provoi Arinaldo Rapaj me një goditje që u blokua. Atanaskoski shkakton të faull ndaj Zabërgjas, ndëshkohet me karton të verdhë.
edhe njerë nërhyrja e Atanas Koskit da i Zabërgjas që duhet marë ndihmën mjekësore të ndëshkuar të dy lojtarët e krave tek Partizani si Murata jashtu edhe Atanas Koski por çfarë gafe bëri Gudjabi thëritet me njerë në stol Klevi Qefalia dhe Alessio Mia shëmë se si do ta rimodeloj skuadrën e ti me 10 lojtarë trajneri Dritan Mehmeti ndërko që vazhdon të komunikoj me arbitrin Rustem Hoxha shehi që ullëzon Atanas Koskin do të largohet Lorenzo Fila një prej lojtarëve ky është momenti për para syve të Barjamajt Fila në duelin me Muratajn kërkon të futet nga qëndra Murataj me duar i vë njësore minuta e 50 është në arenën e Demave rezultati 1-0 me një tjetër ndryshim që Dinamo është me 10 lojtarë kërkohet të bindë Cuka në thellësi në rrymë Loran largohet topi nga Hoxha drejt Denison Vila e shtyt te Kaçori që lufton dhe përbund të nxjerë skuadrën por rikuperon Partizani Smaçi me faull ndaj Carës ndërkohë që duket se do të sakrifikoj dy krahët Dritan Mehmeti për të forcuar qendrën Nga fusha e lojës do të largohet Lorenzo Vila dhe Baton Zabërgja për Alessio Mia dhe Klevi Qefalian. Zëvëndësime disi të detyruara për të ndërtuar një skuadër më mbrojtëse nga Mehmeti. Edi Cara e ka topë. Atanas Koski me njerë kërkon thellësin. Lët topin për shkuar tek Sali. Do të luaj me një 4-3-2 Dinamo për këto minutat mbetura. Mia për para mbrojtjes me mbështetjen e Qefalias dhe të Smaçit. Dhe Denison afër Kaçorit 4-3-1-1 Loran përvon të avancoj nga qendra e dorëzon topin tek Qefalia niset Albion Marku e mban topin Qefalia në pritje të pasimit sakt e ka shërbyer edhe njerë në qendër Alessio Mia do duhet bëj kujdes vjen në maget që e blokon në rivën jasore. Shkon dobi tek Denison që e këthen brapa në mënur të kapuar sepse është një asis për Kristian Ba që e vën në sotrim për balë Bejraqes. Nuk i ndajt mërëci Dinamo se ndajt këta aksion por topin e kasër ish Partizani Valentino Murataj Bicuka e lën brapa tek kapiteni Taipi Dani Deshje shumë, shumë e rëndësishme kjo për fatet e katërshes Rapaj Sembene Apet lojë në të djath Murataj është Taipi Shërben Bicukan Lirojt edhe njerë Murataj të shojmë krosimin e ti e umbet shansin momentin e parë si e të shërbej Taipin i ka i më të hidhura krosimet me të majtën ato zona Taipi kërkon të qarkulloj topin Partizani duke luajtur deri tek portieri Panu Qirko Sota
paksa nuk u mbet ekuilibrin Çirko. Edhe një herë tjetër Sota shej kërkon në lojë më të shpejt, por në një zonë tjetër të fushës për ta mbajtur Dinamon atje në mbrojtje, jo për t'i lënë terren, sepse ja si bëhet gabimi si në këtë moment ku rikuperon smaçi. E mban topin mirë mes dy lojtarëve. Beirace, Mia, fton Hoxhën. Edhe një tjetër Alessio Mia, gabon topin, sepse nuk ka shumë pika pasimi. Dedi Cara, provon të shkoj në thellësi, të majt, sfidon Mijën, vjen krosimi i tij drejt shtyllës së dytë, Loran e ka larguar, Mija fton Markun. Luis Kaçori e mbron topin, fton edhe njëherë avancimin e Markut, por fiton këtë faull. Ky është momenti i faullit. Minuta e 55 luhet në arenën e Demave. Murata i kërkon Gjeta Ipin, do ishte disi i fort. Rivën jasore për Dinamon. Fokusohet Valentino Murataj. Në rrynë Atanaskoski, edhe njerë Dinamo e ka topin. Mia. E largon Maket. Beirace, jo mirë, Pincuka rikuperon topin. Por Beirace nuk i ndahet, ja merë sërish. Qefalia kërkon që i Beirace, ndërin Murataj. Edhe një tjetër Beirace. Hoxha. Rivën jasore për Dinamon. Kaçori. Maket. Largon topin. Kërkim të mbas në rrymë Beirace. Smaçim brapa. Gati zëvëncimet edhe tek Partizani. Adnart Mehmeti pritet të futet në fushën e lojës. Dhe Giuliano Skuka, për t'i dhënë një tjetër impuls ekipit mes fushë dhe në sulm. Skuka ishi kësaj sfide, u transferua tek Partizani pikërisht pas një aventure me Dinamon. Por me të kusht ka dhënë më të mirën e tij. Luis Kaçori, edhe topi tek Marku, në dueli me Atanaskoskin. Qefalia, Mia, apelojën tek Loran që është disi më i qetë, me gjithatë Bincuka e shkon afër Smaçi. Edhe një tjetër, Eri Sildo Smaçi me topin këmbë, në të gjendje këtë lirë, është Qefalia, me slinjave i spostuar disi më përpara, gabon pasimi në rikuperon Partizani. Rapaj, ka mundësinë e kundërshtimit tani, është nisur Atanaskoski në të majtë, e ka parë Rapaj, pret edhe lëvizjen e shokëve të skuadrës, kërkon që i Bincuka, në rrymë Beirace. Mundësia për Dinamon, Denison e mbron topin. Qefalia, i shpëton bulimit e Rapajt, e dorëzon tek Denison. Edhe një tjetër, Klemi Qefalia në duelin me Maget. Ka faull për Dinamon. Është momenti i zëvendësimeve tek Partizani, do të largohet Kristian Ba për Skukën, ndërkohë që ky është dueli mes Magheta e Qefalias. Do të largohet
dhe Gjelbrim Taipi në fushën e lojës, Adnard Mehmeti. Largohet mba, luftoi pa fund me mbrojtësit e Dinamos, nuk pati shumë mundësi për të provuar portën. Në fushën e lojës, Giulianos Kuka. Largohet edhe Gjelbrim Taipi. Duket sigur për problem fizik, sepse shkon në pankin duke çaluar. Adnard Mehmeti në fushën e lojës. Autori dy golave. Shohim këtë goditje që ndalet nga Rapaj. E kuptoi mjaft mirë idenë e skemës së Dinamos. Mundësia kundërshtimi tani. Niset Skuka në thellësi, e ka parë Rapaj. E udhej shtopin, por e ka larguar nga këmbët e tij. Albion Marku, shumë miq me njëri tjetrin jashtë fushës lojës, por do duhet të bëjnë maksimumin për fanellën që mbajnë veshur në këtë ndeshje. Ndërkohë që Adnard Mehmeti është rikthyer në fush pasi kohë shumë gjatë, mungonte që nga 1 marsi. Bicuka. Pasimi i gabuar i tij, Qefalia e kthen tek portieri Sali, që detyrohet të luajë me këmbë përpara. Ataraskoski në duelin me Luis Kaçorin e rëmben topin sulmues i Dinamos, e riqet mbrapa tani tek Qefalia. Mia është i lirë në qendër, zgjedh luajë me Markun Kra, që provon të avancoj. Mageti ka ndalur vrullin e ka faull. Ku interesua për topin, shkoj të blokonte vetëm kundështarin Maget. Për të arsye ka faull për skuadrën e Dinamos, që me goditje standarde du të provoj. Shojmë Markun tek topi, vjen krosimi i tij drejt shtyllës dytë, nuk arrin dot Hoxha të bëj goditjen, duket se e ka ndalur një lojtar i tij. Loran provon edhe një herë ta e topin zonë. Kaçori ka dhënë një goditje kundërshtarit, loja vazhdon sepse topin e ka Partizani, por duhet ndalet sepse është një goditje në kokë. Kamani goditje David Atanaskovski. Shëmë dhe njerë momentin, topi që kaloj aty e ka të rejshur këmbën Kaçorin, ndoshte ka goditur me gjuhë. Shej që jep udhëzime Tedi Carës për lëvizjet që duhet bëjnë fushën e lojës për të kapur befasi kundërshtarin. Lojtar shumë i rëndësishëm për skemat e tij, Tedi Cara. Vetëm për skemat e tij, për Partizanin, për gjithësi Cara, lojtar që driblon, krijon hapësira. Atanaskoski ka parë avancimin e Skukës, që jep një vështrim kundërshtarit, provon të shkojë në fundore, e kthen topin, por thjesht i takon Dinamos, nuk e gjeti dot
një devijim nga Beiraçe. Giuliano Skuka. Tet gola ka realizuar me Dritan Mehmetin si trajner Giuliano Skuka. Është lojtari i tretë që më së shumti ka marrë aktivizime nga ai 26 ndeshje, ndërkohë që Mehmeti më shumë ndeshje ka aktivizuar Marku në 24 gjatë karrierës së tij, Denison me 29, ndërkohë që Skuka e Belica nga 26 ndeshje. Me kokë Beiraçe, por është në zonën e Muratajt. Pasimi thjesht i gabuar. E humbi disi qartësinë Partizani në këtë pjesë të dytë dhe lojën e rrjedhshme ashtu si në pjesën e parë. Albert Skeko pritet në fushën e lojës, ndoshta për Bicukan. Rapaj ka mbetur disi i tërhequr. Edi Cara largohet topi jashtë vijave për të ardhur në ndihmë një lojtari të Dinamos, Paolo Bugjelaj dhe Albert Skeko. Do të largohet David Atanaskovski, një prej lojtarëve, edhe për faktin që u ndëshkua me karton të verdhë dhe Marku ishte një rrezik që mund ta sulmonte. Do të largohet edhe numri 24, autori i golit. Shumë pak raste në këtë pjesë të dytë, po thuaj se asnjë. Loja po zhvillohet në mes fush. Largohet mes duart trokitjeve, sulmuesi Bincuka, ka më shumë shpejtësi tani nga krahët me Kekon, por edhe në majën e sulmit me Giuliano Skukën. Murataj, e nxjerr topin për Mehmetin. Në qendër, Skuka. Kalon mirë kundështari Giuliano Skuka, por nuk ka faul tani, loja vijon, topin e ka Beiraçe. Kërkon të gjejë Kaçorin që është shumë i vetmuar. Denison. Në qendër rikuperon topin Arinaldo Rapaj. Bugjelaj. E lën mbrapa tek Sota. Murataj. Është në kërkim të golit që do të vullnose këtë fitore Partizani, por është shumë i qartë në pasime për të dalë, ashtu si në pjesën e parë. Fton Kaçori për topin e kanë edhe njërë të kusht. Bugjelaj duan mbrapa me Pano Qirko. Sembene e aplojnë tek Bugjelaj, sa për futur në vënd të Atanaskoskit. Shërbehet Arinaldo Rapaj. Kërkon të gjejë Skukën në thellësi, vendoset në zona i topi është tek Cara. Të finte ka mbetur në qendër Marku. Rapaj hap lojën tek Murataj në të djathtë që e ul dhe do të provoj krosimin. Vjen topi në zonë, Keko me kokë e ndal Edmir Sali. Luis Kaçori e le topin aty, Sembene rikuperone, luan mbrapa me Pano Qirkon, priti 11 metrës dhe i Denison në fundin e pjesës parë, ndërshko që me rifilimin e lojës, Bakari Kundjabi, u ndëshkua me kartonin e dytë të verdë për talen Dinamon me 10 lojtarë. Me gjithë atë nuk për shfrytëzon do të e përsi numerike Partizani. Rapaj, ka parë avancimin e Murataj, e qonë topin atje. Arrita kontrolloj mes fushori i kapitenë. Rapaj.
pasimi tek Maged, ishte shumë afër, megjithatë e kontrollon mirë. E humbet tani sepse Qefalia rikuperon mundësia kundërshtumit, por e nxiton pasimin. Qefalia nuk e kishte krijuar akoma mundësinë. Luis Kaçori për të qenë i shërpyer në atë zonë. Cara. Mehmeti. Edhe një tjetër Adnan Mehmeti, ish mesfusori i Erzenit në sezonin e kaluar, që i bën apel që të luaj për para. Mehmeti pak naqur me ato top të kthyer. Niste Teddy Cara tani, në zonën e ti të preferuar për balë Qefalias, Tom Bugjelajn, topi i kthyer, devijohet, ka goditje nga këndi për Partizanin. Edhe njërë tjetër kombinimi, Cara Bugjelaj, topi kthyer, undal nga Mia. Për këtë goditje nga këndi, minuta 70 luhet në arenën e Demave. 1-0 rezultati, shojmë krosimin drejt shtyllës dytë. Topi që mbetet aty me Koksali, ndal Albert Skeko. 2-0 për Partizanin, 20 minuta nga fundi. Erdhi nga Stoli për ta çuar në rrjet Albert Skeko. Ashtu si në rastin e golit parë, i vëmendshëm Partizani për të përfituar nga topat e dytë të kthyer. 2-0. Albert Skeko. Gjeti një gol për të çliruar skuadrën, shojmë një momentin. Krosimi që mbeti aty Teddy Cara me kokë, e pastaj Sali nuk e largoi siç duhet, duke e lënë aty për Albert Skekon, që nuk mund të gabonte këtë dhuratë për t'i çuar shifrat në 2-0. Rifillon edhe njërë tjetër loja në mes fushë, nërko që Skuka për pak sa nuk bëhet i rrezikshëm me këtë top. Smaçi e lë topin tek Beiraçe. Dy zëvendësime të tjera tek Dinamo, Patrik Bardhi pritet në fushën e lojës dhe Tahiri. Do të largohet Luis Kaçori dhe Denison kërkon të freskoj. Repartin e avancuar tani Dritan Mehmeti për të përfituar nga shpejtësia e Bardhit. Alessio Mia niset përpara, ka marrë një ndërhyrje, faull. Largohet Denison dhe Luis Kaçori me shpejtësi, sepse nuk ka luksin për të vonuar Dinamo. Patrik Bardhi dhe Ardi Tahiri. Goditje dënimi për Dinamo është. Marku tek topi. Shojmë kërësimin e ti, është një skem, largohet nga Sembene, nga Maket, shte i që largohet topin. Nistet Arinaldo Rapa e shumë i shpejt, provon Tahiri ta blokoj, me këtë finte nxjerr huq në qëndër topi. Nuk e merë dot. Paulo Bugjela i që e ndoqi këtë aksion. Kombinimi mes dy vlonjatve. Mia kombinon me Qefalin, topi kërkon
thellësin me Tahirin, por në rrënë saksisht Sembene. Bugjelaj, hele mbraba tek Sota. Ky është goli tretë që Albert Skeko shënon, kur futet nga Stoli, ndërkohë që Skuka lirohet mirë tani, brenda zonës, Skuka e ndalet mirë Sali. Kërkoj thellësin Skuka me një duel me trup me Bejraçën, arriti ta lindën vend për të gjetur mundësin për të avancuar, por shkoj shumë në një pozicion ku ishte e vështirë për të bërë më mirë, sidomos me këmën e djathtë. Megjithatë, tregohet i vëmendshëm Sali këtë herë. Vjen krosimi. Largohet nga Qefalia. Bugjelaj, Tedi Cara, jap rrugën topit. Vjen Bugjelaj për ta ndihmuar. Zgjedh të krosoj vetë Cara. Loran e largon si të mundet. Ka shkaktuar faull Rapaj. Minuta 75 në arenën e demave, Partizani 2, Dinamo 0. Albert Skeko dhe Bincuka, autorët e golave. Fozë tani karikojnë ekipin në këto minuta të mbetura të kësaj sfide. Lora. E këtën topin brapa tek Hoxha, që ka avancuar, zjedh pasimin e gjatë për Tahirin, e largon sot a rëzikun. Mehmeti kombinon me Maget. Sota dhe Sembene. Do të kërkoj Partizani që të ruaj fronin e kampionit e kampionatit shqiptar, një sezon të çmendur në vitin e shkuar. Në javën e fundit triumfoi pas një lufte të fortë me Tiranën, ndërkohë që këtë herë është ndryshe, me një Final Four. Katër skuadra do të përballen me njëra tjetrën në Air Albania, e gjysmëfinale dhe finalet. Katër vendet e para kanë shansin. Kthehet topi mbrapa në mënyrë të gabuar, mundësia kundër shumit janë 3 kundër 3. Provon në Tahiri të avancoj vetë, futet nga qendra, vjen Mehmeti për të ndalur. Ka faull Tahirit në sulj. Ja vështirësoi shumë ajo dalje me karton të kuq punën në Dinamos. Ndeshja mes Vllaznis dhe Teutës vazhdon. Rezultati 0-0. Mehmeti ka mbetur i dëmtuar në atë ndërhyrje që bëri ndaj Tahirit në limitet e zonës. Mariama i vërshëlleu për faull të shkaktuar nga Tahiri në sulm. Ndërkohë që janë duke lexuar udhëzimet, e sa duket e Partizani, një letër për Kekon dhe Muratajn, kërkon të ndryshoj. Diçka në lojë, trajneri Orges Shehi, ndërkohë që largohet jashtë vijave Adnard Mehmeti me shumë dhimbje.
rifillon loja dhe njerë, topin e ka Partizani, Sembene. Sembene, mbrapa me Panu Çirko. Skeko realizoi golin e katërt në total 3 i futur nga Stoli. Bucelej elde topin brapa, jemi futur në 10 minutat e fundit të këti derbi mes Partizanit dhe Dinamos. Murataj Keko kon të dal nga ajo zonë mes dy lojtarëve, por nuk e ka mbajtur dot topin. Brenda vijave, kështu që do të kemi rivënë jansore për skuadrën e Dinamos. Ka faull në sul. Vazhdon të ketë dhimbje Mehmeti. Smaçi lufton aty mes fush, ka marrë një goditje nga Mehmeti, faull për Dinamo, niset Alessio Mia. Edhe një tjetër, Smaçi lufton për topin, ka sërish faull për Dinamo. Momenti i fauli për Dinamon, ka shumë lëvizje. Qefalia është tek topi. Shojmë krosimin e tij. Shumë i fortë drejt shtyllës dytë. Kthehet në qendër e largon Maget, megjithatë Marku e ka topin. Provon me këtë të majt. Shumë larg kuadratit tentativa e Albion Markut që në të shkuarën ka shënuar një gol skuadrës së Partizanit. Ndeshje ndaj të kuqve ka 4 fitore, 4 barazime, 4 humbje. Marku si një ish luan në këtë sfidë. Ndeshjen e tij të 13 ndaj të kuqve, ndërkohë që Maket lirohet mirë me këtë të jashtme. Alla Modric e çon topin tek Murataj. Nistet Keko, por heziton Murata, i vendos luaj në qëndër me Arinaldo Rapajn. E umbet topin, Cara shkakton këtë faul. Dhe të vjetë e 2 minuta loj, fiton Partizani. Rikumeron topin Cara, mundësia rrezikshme tani, por Rapaj nuk e shërben dot Giuliano Skukën. Provon të udhëheqë përpara topin kapiteni Rustem Hoxha. Ka shpenzuar shumë energji Dinamo. Qefalia, pasim i gjatë në kërkim të bardhit, pozicioni pa rregullt. Vjen sinjalizimi i asistentit Rej Diavdo. Lirohet mirë Maget në mes fush, provon të avancoj me topin këmbë. Shërben Murataj që shoqëron aksionin në të djathtë. Keko ka parë lëvizjen e Skukës, largon topin Beiraçe. Qefalia udhëheq përpara. Plaset me kundërshtarin, por më parë mori një të shtyrë dhe faulli është për Dinamon. Edhe një tjetër, ky është momenti. Mia.
marrë një lëvizje nga Rapa, i faul për Dinamo sërish. Smaçi. Beirace. Edhe një tjetër mbrojtësi i Dinamos, Beirace. Përgon të marrë pak teren tani Dinamo. Tahiri. Lëviz mirë, shërben Marku në të djathtë. Vjen Cara për ta bllokuar, kërkon ta lërë në vend. Largon topin Arinaldo Rapaj. Hoxha me kokë. Mund ta mbajë aty skuadrën. Maget rikuperon vetëm për një moment. E ka Bardhi tani. Falli Maget. Kërkon të dalë me të gjithë lojtarët shtatëlar Dinamo. Nuk ka shumë gjëra për të humbur në këtë ndeshje. Do të provojë të arrihap me besim ndoshta. Por me një lojtar më pak, nuk është as pak e lehtë. Partizani ka shumë hapësira përpara që mund të shfrytëzojë me shpejtësinë e Skukës, por nuk po del topi siç duhet. Loran avancon vet. Në qendër gjen në Smaçin mirë. Mia edhe një herë tjetër tek Loran. Do të futet Redon Ismaili në fushën e lojës për skuadrën e Partizanit. Smaçi kombinon me Mian Beirace. Hoxha Matej. Ka një faul tani për Dinamon. Erdi Tedi Cara nga mbrapa për të ndalur Markun. Duke që tek topi është Klevi Qefalia. Vjen krosimi i tij i fortë. Panu Qirko e Zotron. Pa probleme. Maget. E mban topin në një zonë të rrezikshme, Qefalia ishte afër tij, por zgjat luaj me Sembenen. Murataj. Rikuperon topin Bardhi. Provon të niset me shpejtësi nga qendra. Tahiri. Vjen Smaçi në anën tjetër. Shërbet edhe një herë tjetër Bardhi. I del topi mirë në limitet e zonës. Keko është kthyer, por Smaçi rikuperon aty. Derisa Murataj pastaj del mjaft mirë nga ajo situatë rrezikshme. Hapet luaja në anën tjetër me këtë shkallëzim. Rapa i kërkon Tedi Carën, topi është i fortë, por nuk e ka mbajtur, duk sikur do të mbrinte. E shërbeu disi fort Rapaj atë top. Ka konsumuar shumë, edhe Cara nuk mund të mbrinte dot. Qefalia, shë avancimin e Tahirit. Edhe këtu topi është i fort. Rivën jasore, Bugjelaj shërben Mehmetin, e ka sërish Paulo Bugjelaj topin. Kërkon të njësë në thelësi, Giuliano Skukën, që futet brënda zonës me topin. Vjen Keko në anën tjetër, kërkon kaloj Beirace, një del, e këthe për Keko, në kohë titja, shkon jashtë, por pozicioni Skukës ka qeni par regull, nuk vlen aksioni. Minuta nga fundi kësaj sfide. Qëndroni në MCN sepse në skaner superiore intervistat me trajnerët e të dyja sfidave që janë luajtur paralelisht. Edhe një tjetër kërkohet Tahiri.
në limitet e zonës, për ball ka Sembenen, vjen edhe Murataj, lën topin pa Nocirko të dalë jashtë, sepse ka thjesht rivënje fundore. Ky është momenti kur Skuka ishte shumë më i avancuar se sa linja mbrojtëse, e vazhdoi aksionin duke e lënë në vend Beiraçën me këtë finte dhe topi kryer për Kekon që gjithsesi e gaboi, nuk e çoi në rrjet. Për fatin e tij ishte pozicioni pa rregull, do të rëndonte më shumë gabimi, megjithatë shënoi një gol të rëndësishëm Keko për të mbyllur një ndeshje që Partizani e dominoi në pjesën e parë, jo dhe as në të dytën, edhe pse Dinamo luajti me një lojtar më pak. U të rojsh skuadra e Mehmetit mbrapa. Maget Rapaj kërkoj thellësia për Keko, ndërym Beiraçe. Marku, pasimi i drejt Tahirit, ndërym Buxhelaj. Mia në duelin me Maget, del fitues në momentin e parë. Nxjerve topin jashtë, një vënë jasore për Partizanin. Shojmë sa shtesë do të kemi. Raportohet nga arbitri Daniel Vrapi. 5 minuta shtesë. Do të luhen ende në arenën e Demave mes Partizanit dhe Dinamos. Murataj. Maget e aplojën tek Tedi Cara. Sota e qarkullon topin Partizani, shtjesht në pritje të finalizimit të kësaj sfide. Abet luaj mirë tek Buxhelaj, edhe marja ti luan brapa me Sotën. Cara. Sembene. Murataj e kroson topin zonë, në rynë në Beiraçe, ndaj Skukës ka goditje nga këmbë. Edhe fair play mes dy lojtarëve që kanë kaluar shumë sfida me njëri tjetrin në karrierë, sidomos me derbin Partizani Tirana. Do të largohet nga fusha e lojës Arinaldo Rapaj. Do futet në fush Redon Ismaili. Autori 8 asisteve në këtë sezon Arinaldo Rapaj, vetëm Sergio Uika bën më mirë se ai me 9 asiste. Pretendojnë për prekje me dorë Skuka, por provon Dinamo të dalë tani me smaçin. Abet luaj tek Marku. Keko. Cara. Edhe një tjetër Albert Keko e lë topin mbrapa tek Maget. Luhet minuta 93. Maget. Tedi Cara e lën vend Markun brenda zonës. Cara! Jashtë, ajo goditje me të djathtën. Nuk e gjen dot golin Tedi Cara. Shumë afër i shkoi. Të goditje shumë të zgjuar Tokazi, por që nuk e mori trajektorin e dur ai top. Marja ishte shumë e mirë me të brendshmen. Gjitur me shtyllën e Edmir Salit shkoi. Beiraçe e lë topin mbrapa, ndërko që Ismaili është futur me shumë dëshire grind duke bërë pressing. Beiraçe.
Edmir Sali luan me këmbë, topi fort përpara. Rivën jashtë i takon Dinamos. Topi fort përpara. Por ka rivën jashtë për Partizanin, që nis me shpejtësi, por do duhet të rifilloj lojë edhe një herë tjetër. Julianos Kuka shënoi. Goli nuk vlen. Maget, sekondat e fundit të kësaj sfide. Cara. E në mbrapa tek Buxhelaj. Partizani që do të krijonte një distancë sigurie me Tiranën dhe Dinamon me 5 pikë. Tjetë vetëm një pikë largë Vllaznisë, vendit të dytë. Në ndeshja e ardhshme është derbi. Shohim tani Mehmetin me topin e kthyer. Cara shumoi shtyllën e parë edhe Skuka ishte aty. Mbrapa, tek Maget, Murataj, fton Kekon, është ashtë aksioni fundit, Keko provon të futet brenda zonës, e nxjerr topin edhe njërë tjetër, për Ismailin, ftohet Keko, i mbetet aty, largon Bejraçe rrezikun, dhe mbyllet këtu, fiton Partizani, ndaj Dinamo City 2-0, këtë derbi, 3 pik të arta për skuadrën e Orkes Shehit, me nga një gol për pjesë, Bin Cuka dhe Albert Skeko rezultuan vendimtar për të dhënë pikët e plota në këtë derbi për ekipin e Kuq, në një ndeshje që në pjesën e parë u dominua totalisht nga skuadra e Shehit, ndërkohë që një 11 metësh mund ndryshonte fatet, por Pano Circo u tregua vendimtar duke ndalur atë dhe për të mbajtur lojë skuadrën e tij. Dinamo që në pjesën e dytë luajti me 10 lojtar pas daljes me karton të kuq të Kudjabi dhe u bë shumë e vështirë, derisa Keko mbylli përfundimisht llogarit për momentin Dinamo me pikë të barabarta, por jashtë Final Four-it që e ka Tirana pas javës 32. Ju falenderoj për vëmendjen, miqtë MCN, qëndroni në rrjetin ton për skaner superiore. Bashkë minutë gjofshim.